Tregu i brëndshëm valutor vion të karakterizohet nga kërkesa dhe oferta që më pas përcaktojnë edhe të shmimin të këmbimit të këture monedave me lekum, por duhet e që tregu i brëndshëm vion të karakterizohet nga një oferte madhe e monedës e uopiane për disa arsue, duke përfshri këture mitancat, investime dhe huaja direkte, numrin e lartë të turistve, por një kosisht, edhe investimet në tregu në pasurive të paluajt shme të zhvillime, kam bërë që ekonomia jonë të përbalet me një ofert tjarë zakonshme për monedën e uopiane dhe për jedhoj vlerësuar pra nivele më të ullë të historike në raport me leku nivelin të ullët në histori, e u registrojnë me në mesin e muajt korik në rreth 100.29 lek, ndërsa edhe sot po qëndron pra në niveleve, por disi më lartë mbi nivelin e 101 lekve mesadarisht. Dhe për të saj përket e suris monedave kryesore në në sesionin e sotëm për bal monedëson, fillimisht në këmbimin e dolarit me leku, në vjetre një rritje me 0.29% për monedën e gjelë bërte cila këmbet me 94. 4 lek. Euro ka fituar 0.14% të vlerës këmbet me 101.23 lek, ndërsa pa undi britanik realizohen fitimet më të mdhasë bashkë me dolarin kanadez, fillimisht fitimet e poundit janë rritje me 0.4% të vlerës dhe kjo monedhë këmbet me 118.57 lek. Franka Zvecerane ka fituar 0.08% të vlerës, vion të këmbet edhe sot pra nivellit të 107 lekve dolari australiano, shtritur me 0.03%, këmbet me 61.89 lek dhe dolari kanadez, ka fituar 0.22% të vlerës këmbet me 69.59 lek me sëtarisht. Edhe tregu i brond shumë do ndikohet nga vendimet që pritet marrin uh, sinjalizimet më sakt sepse vendimet tashmë janë parashikuar nga analistët. Të gjitha bankat pritet të mos ndryshojnë normat e interesave, por investitorët janë të më tepër të interesuar të mësojnë në lidhje me ndonjë sinjalizim të mundshëm se kur do të vijë ulja e parë e interesave. Në të kalojmë ta një, një edhe në e e monedave në tre i gjendrë ku sërish kemi të bëjmë me një qëndrë e shmëri për të njëjtë atarësue, investitorët për e sintakime dhe bankave qëndrore, por një kosisht edhe dënë anëbi inflacionin që do të publikojnë ditën e nesër me në shtetet e bashkuara.